është dita të dashur nxënës. Nga lënda gjuhë shqipe për klasën e 6, në orën e kaluar mësuam për poemen Bagti e bujqësit të Naim Frashrit, ndërsa sot do të mësojmë poezin Gjuha shqipe të Gjergj Fishtës. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Lexon poezin me ndjenja. Shpjegon vargjet e poezisë. Kupton mesazhin e autorit. Fjalët kyç, Gjergj Fishta, Gjuhë Shqipe, krahasim. Burimi, leximi letrar 6, autor Rita Petra, Gjevat Sylla. Shikoni portretin e Gjergj Fishtës, autorit të poezisë Gjuha Shqipe. Gjergj Fishta lindi në fshatin Fisht të Zadrimës. Mësimet e para i mori në Troshan, në kolegjin e Franciskanve. Studioj teologjin dhe filozofin. Më 1893 u këthyje në Adhe, kurse një vit më vonë filloj punën e profesorit në seminarin Franciskan të Troshanit, kurse më vonë shërbeu famulltar në Gomsiqe. Më 1899 themeloj shoqërin bashkimi, kurse më 1916 komisin letrare. Ishte kryetari komisionit të alfabetit Shqip në Kongresin e Manastirit, viti pra 1908. Themeloj revisten Hylli Dritës dhe fletoren politike letrare Posta Shqipnis. Më 1919 e përfaqësoj Shqiprin në konferencën e Parisit, kurse më 1930 dhe 1939 në konferencat ndër Balkanike. Vdeq më 1940 në Shkodër. Shkroj rreth 30 vepra originale. Umor edhe me çështje të etnopsikologjisë, kulturës tradicionale e të estetikës dhe me përkthime. Veprat e tij kryesore janë Lahuta e Malcisë, Anzat e Parnasit, Gomari i Babatasit, Mrizi Zanave, Vallja e Parrisit, Jude Makabe, Jerina ose mbretëreshja e luleve, e tjerë. Poezin Gjuha Shqipe e keni në faqe 76. Unë do t'a lexoj të dashur nxënës, ju më përcjellni. Gjuha Shqipe, por si ka nga zogut verës, që valzon blerim të prillit, por si ambli fladi erës, që lëmojnë gjinte trandafilit, por si vale bregu të detit, por si gjam arfesh gjetare, por si ushtime një tërmetit, një ashtu ashtë gjua jonë shqiptare. Pra, malkuar një i birë shqiptari, që këtë gju të përëndizë, tra shëgim si najla i pari, tra shëgim si alenë fëmijës. Dhe ati ju thoftë goja, që e përbuzë këtë gju hujnore, e në gju të huaj kërsash nevoja, fletet vetën lenë bazdore. Në përgju shqipe bota mbarë, ka me unë joftë se qëfis ju keni, ka me unë joftë ju për shqiptarët, trima në zasë si kur se jeni. Pra ndajnë nëse do një fisin, mali bregu dhe malsia, prej një gojët brohërisëm, me gjutë vetën rofë Shqipnia. Pra janë vargje të poezisë Gjuha Shqipe. Si gjithmonë, i kemi dhe disa fjalë për të sharuar në qovë se nuk u adini kuptimin e tyre. Rofe,
që bëhet me shpejtësi shumë të madhe, i menjëhershëm dhe i shkurtër, i rrëfeshëm. Fjala për buzë është folje kalimtare, për buza, për buzur. Nuk e pëlqej diçka, nuk e pranoj a nuk e përdor diçka. Më duket e keqe, nuk e përfill fare, e braktis me një ndjenjë përshmimi të thellë, e përshmoj haptaz. Mos ja përbuz punën. Mallkoj, mallkova, mallkuar. Them për dikë fjalë të rënda, duke besuar se ato i sjellin fatkeqësi amjerim, shfaq dëshirën që dëkea diçka ta gjejë një keqe e madhe. Fis, fisi, emër, i gjinis mashkullore, shumës fise, fiset. Grup njerëzi që rjedhin nga një stërgjësh, njerëz të një gjaku, fare fis. I keni mësu me siguri edhe jo në lëndën e historisë. Në katër vargjet e para, poeti me gërshetim harmonik të tingujve në paracet kumbimin e ëmbël muzikor të gjuhës Shqipe. Janë vargjet pra, por si kanga e zogut verës, që valzon blerim të prillit, por si ambli fladierës, që lëmon gjitë të randafilit. Në tri vargjet e tjera, me mjeshtrinë e një poeti sovran, jep me një ngritje të çuditshme për shtypjen e valve të detit që përplasen për bregu, të krismës së rrufes e të shungullimes së tërmetit, jep fuqin, madhështin e saj. Pra, gjuhën Shqipe e krahason me këngën e zogut të verës, fladin e erës, valën e detit, gjëmen e rrufes edhe me ushtimin e tërmetit, duke bërë një gradacion prej këngës së zogut deri tek ushtimi i tërmetit, pra një shkallëzim për të paraqitur fuqinë e madhe shprehse të gjuhës shqipe. Mbasi na e paraqet bukurinë e gjuhës, poeti Gjergj Fishta, si rujt si vërtet i gjuhës dhe i kombit, e ndjen për detyrë të mallkoj të gjithë ata që duan ta humbin ose ta përbuzin gjuhën shqipe, gjuhën hyjnore, siç e quan ai vet. Ashtu siç e kemi trashëguar, ne duhet t'u lëm trashëgim edhe fëmijëve. Pra, i mallkon ata njerëz që kur nuk është nevoja flasin gjuhë të huaj e gjuhën shqipe e lën pas dore. Kjo val, lavdrimi, kalon me pas në fushën shpirtërore të identitetit të shqiptarve, të gjuha shqipe, bukuria dhe fushia e secilës të mahnit. Përmes gjuhës, ju do të njiheni se kush jeni, kë fiskeni, do të njihet trimëria juaj, thot pra poeti Gjergj Fishta, dhe përmes një thirrjeje i fton të bëhen bashk të gjithë shqiptarët e të brahorasin roft Shqipnia. Puna me tekstin. Me këtë vjersh, autori i thurë hemën gjuhës shqipe. A i jep disa ide të rëndësishme poetike për kohën kur jetoj, po edhe sot ato t'inglojnë aq aktuale. Gjeni vargjet korresponduese me to. Gjuha shqipe është e bukur. Pra, me cilat vargje përshtatet në tekst ky varg, gjuha shqipe është e bukur. Përshtatet me tekstin, por si kanga e zogut verës, që valzon blerim të prillit. Po vargu tjetër, gjuha shqipe është e ëmbël. Përshtatet me vargjet, por si ambli fladierës, që lëmojnë gjinte të rëndafilit.
Kështu, në këtë mënyrë, do t'i bëni edhe përshtatjen e vargjeve tjera. Gjuha shqipe është e fuqishme, gjuha shqipe është e lehtë, gjuha shqipe është simbol i kombit. Në këtë vjersh kemi dy qëndrime të poetit. Mendoni të dashur nxënës. Kemi lavdrimin e gjuhës shqipe dhe mallkimin e atyre që duan ta mohojnë. Pra, dy qëndrime të poetit kemi në këtë poezi. Bukuria e gjuhës shqipe në pjesën e parë të vjershës jepet me disa krahasime. Plotësoni. Ja, shikoni, por si kënga e zogut verës, kemi një krahasim, pra. E krahason gjuhën shqipe me këngën e zogut verës. Mendoni krahasime tjera. Por si ambli fladierës. Pra, kemi krahasimin, por si ambli fladierës, pastaj por si vale e bregut detit, e krahason me valen e bregut detit. Figura e krahasimit. Krahasimi është figurë letrare që na jep një send ose një dukuri të krahasuar me një tjetër. Mund të kemi të krahasuara cilësi të ndryshme, por si ambli fladierës, gjendje të ndryshme, kemi por si gazi fëmijës, dhe veprime të ndryshme, që është por si fluturimi zogut, është veprim pra. Krahasimi ndërtohet me lidhjen krahasuese se por se. Në këtë rast është përdorur shumë liza krahasuese përse. Artin e fishtes e karakterizon shpreha veçantë poetike, shpërthimet imaginative dhe mështria përsosur kreative. A i shkroj me një stil të bukur, tërheqës, prekës dhe goditës. Krijoj me një stil të qartë, të rrjedhshëm dhe harmonik. Gjua e ti është gjua e rallë e figurshme. Është plot ndjenja, muzikalitet dhe trondice shpërthyse. Edhe të kjo poezi përdor figura të shumta, si që janë krahasimin, gradacionin, anaforën e tjerë. Detyrë. Gjeni edhe ndonjë vjersh tjetër kushtuar gjuhës shqipe. Ushtroni vjershën dhe mundohuni ta recitoni sa më bukur atë. Të dashur nxënës, kjo ishte poezia Gjuha Shqipe e autorit Gjergj Fishta. Miru pafshim e suksese.